Më shumë se 2 milion persona kanë betur pa energji elektrike si pasoje stuhive të fuqishme që kanë goditur zonat për eth krej qytetit Amerikan Washington, D.C. Më të goditura rezultojnë West Virginia, Virginia, Washington dhe Maryland. Mungesa energjisë elektrike ka lënë pa përdorimin e sistemeve të ftojes, banorët e këtyre qyteteve, në një ditë kur temperaturat kanë arritur të rinë në 20 gradë celsius. Të pak të në 2 persona raportohet se kanë umërjetën gjatë stuhis, që soli pasoja dhe në transport duke prekur linjat e kurudore dhe duke sjell blokada në për autostrada. Stuhit kanë goditur këtë zonë të shëbave, ndërsa në Kolorado vazhdon të jetë në fuqi e e zjarëve. Ndërsa mira persona e në evakuar nga zona, presidenti Barack Obama ka zbritur vetë në teren për të par nga afer situatën duke u shpreur se shkatrimi ka qënë vërtet i madhë. Vizita e Obamës u bënë konë kur përmirësimi leti kushteve klimaterike i dha mundësi zjarëfikësve të shënonin një përparim të let në beteje në tyre me flakët.